Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti dhe begatit Allahut qofshin mbi ju. Të nderuar teleshikues të TV-Ikres, mirë se takohemi sërish këtu në emisionet e TV-Ikres me tematik fetare, ku sot mysafir kemi hoxhën e nderuar Hafiz Nesim Efendi Bajrami, imam në xhamin e Nerezit të Poshtëm, me të cilin do të diskutojmë mbi temën pikpamja e islamit mbi varfrinë. I nderuar, mirë se erdhët, është kënaqësi ju kemi në emisionet tonë. Mirësi ju gjetëm, faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve. Atëherë, pa humbur kohë, nëse kam mundësi, i nderuar, pse pikrisht kjo temë, pra pikpamja e islamit mbi varfrinë? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillimisht falënderimet, lavdrimet i takojnë vetëm se Allahut ul Xhelal, krijuesit absolut. Lutjet, salavatet, selamet tona i dërgojmë pejgamberit ton të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes të tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. I nderuar, sa i përket pyetjes së juaj të parë se pse pikrisht, pra për zgjodhëm që të flasim disa fjalë shkurtimisht në lidhje me pikpamjet e islamit mbi varfërinë, arsia është se jetojmë sot në një kohë që ndodhin gjëra të çuditshme. Sa më shumë që shtohen dëshirat, shtohen qefet, dëfrimet, shtohen apetitet, lukset e njeriut, aq më shumë shtohet varfëria në mesin e njerëzve. Kështu që neve jetojmë sot në shekullin e 21, ku njeriu han çka të don, pin çka të don, vesh çka të don, ecën me çka të don, megjithat shifrat e rritjes së varfërisë në botë janë të frikshme. Ku realisht do duhet të ndodhte e kundërta. Sot neve statistikat botërore na tregojnë dhe na flasin se 15% e popullsisë botërore shijon, shfrytëzon dhe kënaqet me 85% të pasurisë botërore. E ndërsa në anën tjetër 85% të popullsisë botërore shijon dhe shfrytëzon dhe kënaqet me vetëm 15% të pasurisë botërore. Pra është një diferencë shumë e madhe, është një disbalancë shumë i madhe, ku pakica e njerëzve në botë shfrytëzojnë pasurinë më të madhe të botës, e ndërsa shumica e njerëzve shfrytëzojnë vetëm një pakicë të pasurisë botërore. Andaj është fakt që sot 50% e njerëzve në botë jetojnë nën kufirin minimal të jetesës, pra jetojnë në varfëri të plotë. Fatkeqësia më e madhe këtu është se pjesa dërmuese e këtyre njerëzve janë muslimanë. Janë njerëzit të cilët jetojnë në ato toka në cilët në barkun e tyre, themi, apo në shpinën e tyre, kanë pasuritë më të mëdha botërore. Janë ata njerëz të cilët jetojnë në ato vende, në ato shtete, në të cilët njerëzit ecin mbi florin, ecin mbi naft, megjithatë, njerëzit atyre vendeve vuajnë për kafshatën e gojës. Kjo është njëra prej arsyeve sepse ne zgjodhëm që të flasim mbi këtë temë, ndërsa arsia tjetër që dëshiroj të përmendi është se është krijuar pra një atmosferë, apo themi është mbjell një bindje, një koncept në mendjen e njerëzive, edhe në mendjen e muslimanëve, se të jesh fetar i mirë, të jesh musliman i mirë, të jesh njeri i mirë, ti duhet t'i krish ritualet fetare, duhet t'i krish ibadetet fetare, e ndërsa për këtë botë mos u lotë shumë, mos u mundo shumë, mos i jep zor shumë. Administrimin e resurseve natyrore, administrimin e begative dhe nimeteve të Zotit, tjetër kush do të administroje, tjetër kush do të udhëheqe. Ju muslimanët duhet të izoloheni mbrenda këtyre mureve të xhamis, në ibadet, në ritual, mjaftoheni me pak, a për pjesën tjetër do të kujdeset dikush tjetër. E realisht, realisht muslimani është halifetullah, më këmbës i Zotit në tokë. Zavendës i Zotit në tokë do thotë ai i cili e gjallëron tokën, ai i cili e punon tokën. Ndoshta këtu
i kanë ndihmuar kësaj teorie, pse po armiqtë e Islamit kanë derdhur miliona për të arritur këtë pikë që muslimanëve të ambjellin në kokat e tyre, se ju do të mjaftoheni me ritualet. Ai varfri. Muslimani mirë është ai varfri, ai i cili merret vetëm me ibadete, e për këtë botë do të administrojë dikush tjetër, por ndoshta këto padashje, fatkesisht e themi se ndoshta edhe keq interpretimi i predikuesve fetar, duke rrahur më shumë temat e natyrës për varfërinë, për durimin e varfërisë, për shpërblimin e durimit në varfëri, sesa për pasurinë, bujarinë, shpërblimin e të pasurve që i ndihmojnë të varfrit, nevojtarët, skamnorët e kështu me radhë. Ju falënderit të nderuar. Meqense përmendët se gjatë këtyre kohëve të fundit ju është servuar besim muslimanëve se muslimani mirë është ai i cili është më i varfër, i cili merret vetëm me anën shpirtërore të tij në raport me Zotin dhe merret me ibadetin, ndërsa atë anën materiale, në qoftë se je më i varfër, do jesh më mirë apo do jesh më i pasur në botën tjetër. Mirpo, a është e vërtet se njeriu më i varfër apo i varfri është më i dashur te Allahu se sa i pasuri apo jo? Këto më duhet më një herë të përmendit theksoj dhe të reagoj se kjo nuk është aspak e vërtet. Madje, në Islam, edhe pasuria, edhe varfëria janë sprov nga Allahu Dhul Gjelal. Edhe shëndeti dhe sëmundja janë sprov nga Zoti. Edhe jeta edhe vdekja janë sprov nga Zoti. Edhe fëmijët janë sprov nga Zoti. Edhe privimi nga fëmijët janë sprov nga Zoti. Gjithçka është sprov nga Zoti. Allahu Dhul Gjelal e sprovon njeriu me pasuri që ta shikoj nëse ai do e kujtoj Zotin më pas. Nëse ai do e kujtoj të varfurin, nëse ai do i tejkaloj kufit e jetës së tij, apo do ta adhuroj pasurinë e tij dhe do t'i duket vetja sikur Zot mbi tokë. Pra, një herë sprova më e vështirë dhe më e madhe për besimtarin është kur Zoti të jep të mira, kur jep pasuria, pra është një ndër sprovat e mëdha për besimtarin. Edhe varfëria është sprovë e madhe për besimtarin, ashtu siç thotë edhe populli është derhekuri. Por Islami asnjëherë nuk ka thënë se varfëria është më e mirë se sa pasuria, se i varfëri është më i mirë se sa i pasuri. Sikur të ishte kështu, atëherë pejgamberi alayhisalatu vesselam do t'i ftonte shokët e tij njëherë që të ishin të varfër. Nuk do t'i nxiste ata për dalur në punë, për të punuar. E neve dim mirë që në radhët e shokëve të pejgamberit alayhisalatu vesselam, ashabëve, kishte musliman shumë të pasur, por kishte musliman edhe të varfër. Pejgamberi alayhisalatu vesselam i nxiste të pasurit në mesin e tyre që t'u ndihmojnë të varfërve, që t'i largojnë nga varfëria, pra. Ai madje ju thoshte se pasuria më e mirë është ajo e cila është në dorën e muslimanit. Nga se prej saj kanë hajrë, kanë dobi gjithë njerëzit e tjerë, gjithë njerëzimi në përgjithësi. Ndërsa pasuria më e keqë është ajo kur është në dorë të likut, në dorën e të keqit. Nga se ajë e shfridzon atë kundër njerëzimi dhe kundër dëshire dhe vullnetit të Allahu Dhul Gjelal. Pra, Islami jo vetëm që nuk e lavdron varfërinë, Islami jo vetëm që nuk e lavdron varfërinë, por e konsideron si rrezik potencial për besimin, kërcënim pra potencial për besimin, nga se një njeri i cili është i varfër dhe ka pak besim tek Zoti, ai fillon që të dishoje tek Zoti, ai fillon dhe mendon në vete dhe thot, unë i lutem Zotit për pasuri, mundohem për pasuri, mundohem që t'jem i mirë dhe jam i mirë dhe Zoti nuk um jep, ndërsa tjetri është njeri i keq dhe Zoti i ka dhënë. Ai fillon që të dishojë tek caktimi i Zotit, fillon që të dishojë tek namazi i tij që e fal, tek ibadetet të cilët i krijen duke thënë un jam njeri i mirë dhe Zoti nuk um jep, ndërsa tjetri është njeri i keq dhe Zoti i ka dhënë. Pse pikrisht kjo? Allahu Dhul Gjelal e përmendën në Kur'anin famëlar historinë e Karunit, i cili ishte besimtar, por Allahu Dhul Gjelal i dha shumë pasuri e cila u bën sprov për atë. I dha atë shumë pasuri Karunit sa që historianët tregojnë se u dasht me dhjetra njerëz që t'i mbajnë vetëm çelësat e pasurisë e Karunit. Mirë po, ajo ishte sprov për të. Kur të varfurit e shikonin Karunin dhe pasurin e ti i thonin, asi kur Zotit në kshedhën edhe neve pak nga pasurie e Karunit. Haruan sa i kishte këputur lidjet me Zotit. Haruan sa i e kishte haruar Zotit. Dhe ai kur i kaloi kufin në mendje madhësi dhe qibër, kur e dënoi Allahu Dhul Gjelal Karunin të varfër, i than,
O Zot, shiqir që nuk na dha, sikur i dha Karunit. Pra, pasuria në dorë të jo besimtarit është sprofe edhe për të varfurin. Nga se i varfi gjithmonë i ngushtohet zemra e tij dhe gjithmonë i vinë mendime, ndoshta edhe nga shejtani ndikohet, i vinë mendime të këqija dhe mendon, fillon që të mendojë keq për Zotin, për vetveten, për ahiretin dhe për gjithçka tjetër. Islami i varfërin, jo vetëm që e shef rrezik dhe kërcënim për besimin, por edhe për familjen. Nga se një familje e cila është e varfër dhe ka pak besim tek Zoti. Një njeri i cili kthehet në mbrëmjen e shtëpinë e tij, në familjen e tij dhe nuk ka fituar asgjë. Ndërsa prej tij presin fëmijë dhe gruaja e tij. Imagjinoni se çfarë mund të ketë brenda asaj familje. A mund të ketë gëzim dhe lumturi? Asesi asnjëherë. Ati do të ketë konflikt, parçarje, urrejtje. Më së paku do të ketë konflikt ku ajo do të çojë deri në divorc, deri në krim, deri në vrasje që shumë raste pra ka pasur që pastaj emërusi i përbashkët gjithë atyre ka qenë pra varfëria. E skajshme. Është rrezik dhe kërcënim edhe për shoqërinë pra në përgjithësi. Nga se në një shoqëri në cilën dominon varfëria, ati domosdoshmë do të ketë vjedhje. Ati domosdoshmë do të ketë krim dhe vrasje. Andaj shumë mirë është prerë dhe Aliu radiallahu anhu i cili tha, o Zot, në qoftë se varfëria do të ishte njeri, ujpari do të isha unë ai i cili do e kisha vrarë. Nga sa e din të rezikon dhe kërcnimin potencial të varfëris. E qartë, atëherë i nderuar, me qenë se Islami e sheh si kërcnim, apo si rezik varfërin tek njerëzit, atëherë cilat janë mekanizmat apo mjetet të cilat i ndërmer Islami për ta zbut apo po të themi edhe për ta larguar tërsisht varfërin. Varfëria ka ekzistuar dhe do të ekzistojë gjithmonë. Kjo është vullneti Allahu Dhul Gjelal, është shurëcia Allahu Dhul Gjelal që i ka ndarë njerëzit në të varfur dhe në të pasur. Andaj Islami nuk tenton që ta shkull dhe ta qërënjohës nga rënjët e saj varfërin. Por Islami tenton ta administron, Islami tenton që ta zbutë varfërin, duke sjell pra drejtësi sociale dhe jo barazi sociale. Që i pasuri ta mendon të varfurin, që i varfuri të mos e mendon ushqimin, strehën dhe shëndetin. Këto i a garanton pra Islam. Andaj, në shumë ajete të Kur'anit famëlart, Allahu Dhul Gjelal neve na jep instruksione, na mëson, dhe na tregon se Islami, një ndër mekanizmat kryesor dhe kiq për ta zbutur varfërin, është puna. Ilaçi më i mirë për ta zbutur varfërin, është puna. Gjitha mekanizmat e tjerë kanë një ndikim kufizues. Edhe pse Islami shef edhe mekanizma të tjerë, por realisht si mekanizmin e parë dhe kryesor është puna. Andaj Islami nxitën njeriu që të punojë. Kemi me 10 ajete që Allahu Dhul Gjelal fton njeriu që të punojë, që ta fiton ushqimin e tij për familjen e tij me djersën e tij, me djersën e ballit të tij. Kemi një sure në Kur'anin famëlart, e cila ka emrin El-Gjumua, në cilin Allahu Dhul Gjelal flet për faljen e namazit të xhumas, mirëpo, në ajetin e 10 të kësaj sure Allahu Dhul Gjelal përmend dhe thot: "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Kur të mbaroje falja e namazit të gjumas, ju atëherë shpërndahoni në tokë dhe kërkoni begatit një medhe dhe riskun e Allahu Dhul Gjelal. Pra në bënë me dije që edhe në ditën e gjumat që për besimtarët konsiderohet si ditë feste, Allahu Dhul Gjelal urdhëron, obligon besimtarin që pas faljes e namazit të gjumas ai të ndërmer, të shpërndahet, të ndërmer rrugën për të fituar riskun, begatin dhe një medhin Allahu Dhul Gjelal. Edhe neve kemi shembuj nga pengamberet Allahu Dhul Gjelal. Gjithë pengamberet Allahu Dhul Gjelal kanë qenë puntor. Nuk kanë qenë mbretër që në përmes koltukeve të tire u kanë folur njerëzve dhe u kanë dhënë mend. Por ata gjithë me dorën e tire e kanë fituar ushqim. Me djersën e ballit e tire e kanë fituar ushqim. Përmendim Davudin alayhi salatu wasalam, i cili ka qenë hekur punues. Ai me dorën e tij e ka fituar ushqimin e tij, edhe pse ishte mbret. Ai nuk merrte nga arka e shtetit, por ai e fitonte me duart e tij, me djersën e ballit e tij. Gjithë pejgamberët Allahu Dhul Gjelal kanë qenë
Njëri prej tyre ka qenë blegtar, njëri ka qenë hekurpunues, njëri ka qenë bari, e kështu me radhë. Çdo kush prej tyre pra ka pasur punën e tij. Edhe pejgamberi jon Muhammed alayhi salatu vesselam, pra në fillim të tij ka punuar si bari, pastaj ka punuar si tregtar e kështu me radhë, pra me dorën e tij e ka fituar ushqimin e tij. Të përmendim vetëm rastin kur një njeri erdhi te pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe i kërkoi diçka pejgamberit alayhi salatu vesselam. Pejgamberi selam e pasi që njeri ishte i fuqishëm, i tha: "O njeri, a ke diçka në shtëpinë tënde?" Tha njeriu: "O i dërguari i Allahut, kam vetëm një tas dhe një batanie apo një copë." I tha: "Sjell mi ata." I sjelli njeriu te pejgamberi alayhi salam dhe pejgamberi selam i tha të pranishmit shokëve të tij se kush do t'i bleje këto? U ngrit njëri prej tyre dhe i bleu 10 dirhem. Dhe i tha pejgamberes këtij njeriu: "Me njërin dirhem sill ushqim familjes tënde dhe me dirhemin tjetër shkon në treg dhe blej një sapat, një sakit." E bleu njeriu, erdhi te pejgamberi alayhi salatu vesselam, pejgamberes me duart e tij ia drejtoi atë bishtin dhe ia dha njeriu dhe i tha: "Merre këtë sapat dhe shkon në mal dhe bëj dron dhe mos të shoh për diaf këto." Pas diave erdhi njeriu te pejgamberi alayhi salam, kishte vënduar parfum. Jeta e tij kishte ndryshuar. Pra, me dorën e tij pejgamberi alayhi salatu vesselam e punsoi këtë njeri dhe e nxjerri nga farfaria. Pra, e largoi nga farfaria dhe ai tha: "Sot oj dërguari i Allahut kam ardhur që t'jap sadaka." Pra, jo vetëm që e nxjerri nga farfaria, por edhe bëri që edhe ai të ndihmoj dikë tjetër që të nxjerr nga farfaria. Andërsa sot neve fatkeqësisht pra shohim njerëzit tanë të cilët nuk e duan punën. Njerëz që dëshirojnë që të pasuron mrenda natës, mantë të rëshfetit, kamatës, vjeljes, mjetëve të tjera, jo të lejuar. A në përendim në shofi, mendojmë se jeta në përendim është luks, por kur shkojmë atje dhe e shikojmë, e shofim sa ata njerëzit punojnë tanë ditën dhe vetëm në fund javë pushojnë. Në Japoni, edhe kur mbahet gref uria, ata nuk e lanë punën. Vëndojnë një shirit të zi në krah, duke punuar vetëm për t'ua bërë me dije se është në gref urie. Kur i pihet për këtë ton, qofse e lëm punën e kemi më shumë pasoja, më shumë humbje nga kjo, nga pasojat e greves së urisë se sa fitim. Andaj pra Allahu Dhul Xhelal është i drejtë dhe i ajep atij i cili punon. E qartë. I nderuar, ju falënderit, meqense jemi edhe në fund, pra në fundit të emisionit do të kishim dashur një mesazh apo një këshillë të fundit për televizionistët. Këshilla dhe mesazhi i fundit letë tjetër pra përmbledhje e gjithë kësaj që sa tham neve ose më mirë do të ishte ajo fjala e dietarit të madh Muhammed el-Ghazali radhiyallahu anhu, i cili është shprehur dhe ka thënë se juve do t'ju vinë dhe do t'ju thonë se varfëria nuk është e keqe, nuk është e met. Sa Allahu Dhul Xhelal e don të varfin, pejgamberi alayhisalam ishte i varfër. Varfëria nuk është e keqe, se lakmia është ves, se të folurit e mirë është pasuria më e madhe e të varfrit, se pasanikët janë gjakpirës. Realitet dhe në fakt kjo është një opium i bukur, të cilin ti ta mundson që ta shijosh varfërin, të cilin ti ta mundson që të kënaqesh me varfërin dhe me dobësinë tënde. Ata asnjëherë nuk do t'ju flasin juve thot për Uthman radiallahu anhu dhe luftën e Tebukut, për Talhan dhe bamirsinë e tij, për Abdurrahman ibn Aufin dhe tregtinë e tij, për Ibn Vekasin dhe sadakan e ti. Ata nuk do t'ju flasin se Muhammed a.s. është lutur dhe ka thanë: "O Zot, më ruaj nga mosbesimi dhe varfëria, se dora e sipër më është më mirë se sa dora e poshme, se besimtari i fort tek Zoti është më mirë se sa besimtari i dobët." Ata do t'ua bëjnë me dije juve se ti jesh i varfër, skamnor, nuk është diçka e keqë, nga se ti pastaj nuk do t'pjesësh më shumë. Nuk do t'kalosh në fazën tjetër ku do t'kërkosh përgjegjësi për zullumin, për shtypjen, për gjunjëzimin. Nuk do të kërkosh llogari nga se ti pastaj do të bëhesh rebel, do t'i kalosh kufi, do të bëhesh avantgard, nga se ti pastaj do të fillosh që të mendosh, planifikosh, veprosh, e në dash Zoti edhe do të fitosh. Pra mesazhi i gjithë kësaj letre tjetër pra që besimtari i mirë nuk është vetëm ai i cili ka ritualet fetare, ibadetet fetare, por është i besimtari i mirë është edhe ai i cili punon shumë dhe është ai i cili udhëheq me botën dhe me pasuritë botërore, nga se pasuria më e mirë është ajo e cila është në dorën e besimtarit muslimanit, nga se prej saj kanë hajë gjithë njerëzimi në përgjithësi, inshallah. E qartë. Atëherë, i nderuar, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni, duke lutur Allahun fuqiplot t'ju jep shëndet, jetë të gjatë dhe suksese të mëtejme,
dhe gjithashtu shpresoj të takohemi edhe në emisione tjera të radhës. Faleminderit, gjithashtu edhe ju. Faleminderit. Atëherë, të nderuar teleshikues, jemi në fund të këtij emisioni. Ne ju falenderojmë që ishit me ne deri në fund. Shpresoj të takohemi në emisione tjera të radhës. Deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.